Mrekulli, si që keni ju dani ngatje, ne do të kemi Skënderbeun ton këtu në studio, i cili është gjithmonë prezent si simboli Skënderbeut në Shqipëri. Ja, ku kemi edhe hyrjen e Skënderbeut ton, Shkëlzenin. Mirëmëngjes, Shkëlzen. Kemi Shkëlzen Brahajn, që ka... I apasionuar pas heroi ton kombëtar, ka portretizuar atë her pas here në eventet të rëndësishme në Shqipëri, por gjithashtu nga ana tjetër edhe ka veshjen, është përpjekur që të ketë veshjen e ngjashme, veshjen origjinale të Skënderbeut, mes tyre edhe për krenaren. Mirëmëngjes, mirë se u gjej. Mirëmëngjes. Është kënaqësi që të jem sot në këtë. Enzore dhe Kokorin edhe sot nga... Edhe sot, pa tjetë nga... Nga strofulla jone. është ditë e shënuar për mua dhe gjithë shqiptarët, mendoj, do mëndë është një fest kombëtare, sepse është një ditë, një datë pa arruar për shqiptarët, do mëndë, sepse në këtë datë lindi strategu, hero jonë kombëtarë, Gjergj Skënderbeu Skënderbeu, cili ka një merit në shtetë formimin shqiptarë, ka një merit e jashtë zakonë, edhe jemi për që ti besoj tërë jetën. Absolutisht. Absolutisht. Avni si të duket sot që do diskutonim bustet në gjitha vendet ku i është vendosur? Unë i kam ndjekur, të them drejtën, me shumë vëmendje, dhe më të gjitha ngjarjet e datës 4 maj, është emocionuese, absolutisht. Është një figurë që vlerësohet në gjithë botën, kështu që ne shqiptarët, kur vlerësohet Skënderbeu, besoj... Vlerësohemi edhe ne, gjithashtu. Mirë, në besoj që e pari ku po e nisnim edhe bisedën ishte Avniu, busti në fakt duket shumë i bukur, shumë i detajuar, ashtu si që kemi portretin e Shkëlzenit në këto momente, da vendosnim dhe bustin e Hafuzit në plan. E sa i ngjan, do shta, Flori, dhe bërë këtër ishte shumë i detajuar, Hafuz, si...